Hello, how are you to burn me? Shkom su anglisht. Shkom oj besurë në ndej. Po, fshatar! O lëqë! Po, fshatar! O me heqë mund! Po, fshatar! Fshatar i ti rrushlisht e deles në pikun e vapës ti. O, fshatar! Fshatar kjo me ngen! Më mirë një fshatar se sa një debile në ngritje. Një lopëna? Bëu gati të të një ty se lopës e i shprejrë qumshti. I do as a career back home, by the way. Oh, me hengë shmonë nash, më përkëshonë. Yp, Gigi! Mos ja vini veshin të shkretësëre, se pas ka bërë të lefë gëzimi mbrem. Dhe do rrës vetën. Në halje të gomare së shkofsh.